Subscribe canalin ton. Miu i fshatet dhe miu i qytetet. Pas një kohë të gjatë, një miq qytete shkoi për të vizituar një mek të tij që jetonte në fshat. Miu i fshatet ishte i gëzuar që po takonte mikun e tij. E shoqëroi mikun në përledina, ku fruta dhe perime kishte me bollëk. Miku im, mund të marrësh sa të duash. Miu i qytetit i shifte frutat dhe perimet me urrejtja. E pastaj pyete: "Kështu jeton ti?" Miu i fshatit i u përgjegj: "Po, jeta në fshat nuk të ofron shumë." "Pse nuk vjen me mua që ta shohësh se sa mirë jetohet në qytet?" i tha a i miut të fshatit. Miu i fshatit u pajtua, paketoi valigjen e ti dhe bashku nesën për qytet. Kur arritën atje, miu i fshatit u ngazëllye nga pamja e qytetit. "A do një pije freskuese?" e pyeti miu i qytetit dhe shoqëroi në kuzhinën e shtëpisë ku ai jetonte. Kur miu i fshatit e pa se kuzhina ishte plot me proshut, djathra, vaj, miell, mjalt, marmelata dhe delikatesa të tjera, mbeti pa fjalë. "Eja tani, mos rri ashtu. Fillo të hash ato që të pëlqejnë. Tek e fundit, të kam mysafir të dashur," tha miu i qytetit, pa humbur kohë nesën të hanen. Miu i fshatit kur nuk ishte provuar ushqime të shijshme si këto. "Ti je shumë e fat, miku im," tha miu i fshatit. Miu i qytetit u ndje shumë krenar kur dëgjoi këto fjalë. Pikërisht, në atë qast, u dëgjuan hapa të rënd. Me nxitim, u fshehën në një vend të sigurt dhe pan zonjën e shtëpisë që erdhi atë. Pasi u largua zonja, dy miqt u kthyen në tryezë për të vazhduar ngrënjen. Pak qaste më vonë, dëgjuan një krakëllim të derës dhe me pas një mace e madhe hyri në dhomë në kërkim të ushqimit të saj. Sa pan macen, mint u zhdukën me nxitim dhe u fshehën në vrimën e tyra. Tani, ishte rrada e macës që të shijon të proshutën, djathin dhe delikatesat e tjera. Pak më vonë, kur macja iku nga aty, mint dollën nga vrima. "Un po ike, miku em," tha miu nga fshate. "Më shumë, më pëlqejnë ushqimet e zakonshme në paqe, si sa ushqimet e bollshme me frikë nga vdekja." Ai u kthye në fshatin e ti dhe premtoi se kurrë më nuk do të shkonte në qytet.